Sot u bë hapja objektit të ri nga kompania Elkos në Ferizaj. Të praneshëm në këtë përurim përveç të parit të kësaj kompanie njëherish edhe zëvendës kryeministri të Kosovës Ramiz Kelmendi, ishin edhe kryeministri Kosovës Isa Mustafa dhe kryetari e Odës Ekonomike të Kosovës Safet Gërgjaliu. Kryeministri Kosovës Isa Mustafa tha se hapja e kësaj qendre shënon një progres në ekonominë e Kosovës dhe veçanërisht në qytetin e Ferizajt. Vetëm që është i krahasueshëm për të kaluar në standardet evropiane të objekteve të tilla tregtare, është një shembull i mirë i bashkëpunimit dhe ndërlidhjes me gjitha bizneset në Kosovë. Ndërsa i pari kësaj kompanie, njëherish edhe zëvendës kryeministri Kosovës, Ramiz Kelmendi, këtë qendër tregtare do ta shtrijë edhe në vendet e tjera fqinje. Mendojmë ta shtrijmë në të gjitha metropolet të shteteve fqinje, duke filluar në vitin arshëm në Shqipëri, në Podgoricë, Maqedoni dhe në shtetet tjera ku do të arrim të shtrijmë financiarisht. Kryetari Odës Ekonomike të Kosovës, Safet Gërgjaliu, tha se sa herë që e thërret Kelmendi, e di se bëhet fjalë për hapjen e ndonjë qendre tregtare, gjë që nënkupton edhe punësimin e shumë qytetarëve. Në fakt të drejtën sa e marrë një ftesë nga Telkom Group, e di që ndodhë diçka e madhe. Ose hapën ndonjë qendre tregtare, punësojnë 150 vetë, ose fillon ndonjë fabrikë e re, ose ndërtohet ndonjë qendër rrugëruese, ose e fillon do një trajnim menedgerian për statin. Në besoj kjo është e dëshmija me mirë, sa ka rëndësu sektori privat dhe definitivisht kjo është në dëshmi që nuk ka krim rapan. Elkos Group është njëra ndër kompanit më të mëdha në vend dhe është përfaqësues ekskluziv për Kosovë për 90 brende botërore. Elkos Group në veprimtaritë e saj ka mbi 3000 të punësuar.